Punojsha në Gostivar atje dhe një shok i jemi u pa dashuru me një femën të Gostivarit, ajo punojke në vetë shërbim dytin katë. Mirë po e femra u konë e rrezikshme, kur s'dike me prit njerin, me të mirë, me thonë mirë dita, urnoni, çka po doni, pa e gjithmonë me të serë. Edhe, ashtu, një ditë një shok, po ma ban, tha, jo, Ramadan, tha, që ta shumë e du, tha, po s'po kam shans, me hi me tanë në bisedë, se shumë e vështirë, tha, shumë e serë, tha, s'të prit mirë. Thash, Allah, thash, se diti, qyshije, thash se unë për veti hi në muhabet me ta. Jo bëhet, jo s'bëhet, jo bëhet, thash, qyre, thash, unë thash, dreqin e baj me laçe. E lekta, thash, i mo, e trollavi krejt, sikur mi dhonë raki e baj. Jo bëhet, jo s'bëhet, jo bëhet. Thash, hajde me mue. Edhe erdh me mu. Hinëm në shitore aty në vetë shërbim. O, pikëqyri, unë në këpucat shkova, drejt te këpucat një parë, 42 një numër pikëqyri, kur erdh ajo. O, çka po do? Po shi çka po du? Thash unë mos me dash s'kisha ardhë. Thash jam t'i dash një parë kundra, thash. Po se di jam unë i gjaj. Tha pse? Thash po deri sot thash e kom bajt numrin 43. E sot du mi marrë një parë kundra më të vogla. E tërti hapi se pse tha më të vogla t'i vrasin kom. Thash jo thash më të vogla se kur jam çu në sabah, thash i kum pre thet e komve e mu kishte pas rrit thoni për një numër, mu kish pas bo 43. Edhe ajo u habet, u kesh, ja nisi tha, ti ka kështë kopil gjale. Thash se dia kopil a komper, thash, unë i du, thash një par kundra, numër 42. E o kështu që hina në muhabet me ta. Dikura kada ka dalë, thash, a je martume, a je fejume. Tha, jo s'jam e martume, as e fejume. Tha, punoj që to. Thash, një shok i jemi bre, u dashuru në ty, thash, po, s'po mundet kurqysh me hi me ty në kontakt ase. O, ja nisi të kesha, se dikura, kush o ai shok, i kaj to, thash, po që, që ky me mue. O, ati i folje tani mirë dite qëto, edhe zonën hinën në kontakt. Do me thonë, sot atë dit, unë e rash, ata janë burre grue, janë martue. Pse, të ke ai vetë s'në ke të martu kur, se s'ti ke me hi në kontakt me ta. E unë, ja thajva menën edhe e shtina në kontakt, se i thash, a thashi unë, dreqin e baj me laçe, si mos t'ishi zoti me bo dreqin me laçe, ti kur sukses në kur.